um vagas traças e vão-se só. Exercício de inglês. Shtesh nasi këti tregimi që më këtë natë të qetë i hapi rrugën një kujtimi të një vogën kurso që kishte tjetër kuptim kur në utë kryç të madhë që ndronë të fati im që në thëmi ri në asfaltën e këti qyteti në konflikte me fëmijet e tjerë frika treti me dhjet vjeti mësuar për të goditur pa mëshirë duke bërë hajni të vogla që më bëhen të ndjesha mirë shëtria keqe që më rëthëm të dhe jeta në në kupim gjenja mire adrenalinë së rritur më foto në krimi imitimi filmave amerikan në gangstere edhe një fëmiji lasdruar i brirur për shem oborët e huaja për molla dhe darda ishin ca kuj par pasaj kjo është qëtë se ende konsideroheshin fillestar deri sa u trio e përvoja që nale jam të më shumë me urdrat e shefave që gjithmon na gjenin pun shtëpi të huaja dyqane veturat të ndryshme zonat dhe pun të tjera që i punuan për një kohë të gjatë qajt vitë rotari huaj deri sa krio vangar dhe ndi me bas kushtari rrugës kjo ishte ëndë rrime rruga, lirin ma fali jam ushtari rrugës apim se ndali sepse ishim veç 4 shok që qytet ishte gjyni estim në qjel jo në tok ti ne gjep është frenuar pa dashuri në zemër me veturat të shtrajnë ta para dhe gjdo nat një tjetër femër kjo ishte jeta ime ndërsa shkolla një kamuflim i që e shor për gjithmon për pa që zi në shpirtin tim sepse armiq nuk flenin në shënjesët e tyre ishim problem permanent konkurencën e kishim luftëm për teritore për zanatin ton të vjetër edhe pse tani kishim filluar edhe ndo një pun tjetër businessmen të vërtet me vetëm 18 vjet për fund të jesh i qet atëher kur dhuna fle revolin e qant në vend të librit ku shkoja në shkoll paranoik se jeta më qëndron të një fije të hol në anën tjetër familja kishte hetuar në muan dushime nga misionin në mision pa vizion për jetën time i arrestuar për her të par në polici isha kok fort fanatik duke i mbrojtur shokët të mi për gjëtësiri mua për krimin që nuk e bëra duke i duruar rahjet pa pushim dy dit të të Ruka, lirin ma fali jam ushtari rrugës hapin se ndali